Unë i dal për zot fjalëve të mia deri në fund, ndërsa ju ju keni ndryshuar pozicion në momentin që ju nuk më keni pasur. Miri të kërkon, Miri. Më kërkon Miri. E, E ja do t'i shkoj avash avash. Ta oke. Përveç Angelos që Po më pse keni ishte dërgoj shkëmbyer ty dy të më tre thosha? Dhe shumë koherente, e gjithë versioni im. Dhe unë Angelos ja kam thënë troç, i vetmi që ndoshta pak më ka zhgënjyer është Angelo, por ju të tjerë fare nuk pyes. Zero. Ti pri e prisje nga ne që Fare. do ishim kaq zhgënjyer. Absolut. Jo, jo, nuk e prisja. Nuk e prisja, por ju keni dashur, ju keni dashur, jeni bërë grup që të forconi një pjesë të grupit tuaj, duke më përdorur rolin Jo, si me tim grupin. si Mos i një farë ngatroj gjërat. Zvicre e neutrale. Mos i ngatroj Okej, gjërat. luaj për vete këtu dhe luaj dhe kundër Mirit dhe kundër Sinës që janë dy punët kryesore të Nuk ka të bëj fare, shiko. Kundër teje, kundër ju, Sinanës, ju e kundër keni si të marrë gjithë. ke, ju jeni keni ndryshuar situatën që në momentin unë kam marrë vendimin për Juela, pse marrjen. direkt mas vendimit Okej. okay. të pozicionove? Si është e mundur? Unë nuk jam pozicionuar Je askund. pozicionuar. Ku? Po jo Angelo se se pozicionon ti. Unë nuk jam pozicionuar, unë të rri në banak, të rri në divan, absolutisht nuk jam pozicionuar. Absolutisht. Absolutisht nuk jam pozicionuar. Unë kam të drejtë të zgjedh Lornën, të zgjedh Senaldën, të zgjedh Selinin, t'i dërgoj në akuarium. E çfarë do të thotë? Të kisha zgjedh Lornën isha pozicionuar. Jo. Kisha zgjedh Selinin isha pozicionuar, absolutisht jo. Ajo është pjesë e lojës time. Ajo është pjesë e lojës time, Stenaldo. Shumë mirë, unë kam Do të zgjidhë një lider. Lideri mori vendimin e tij dhe ju tash jeni të pakënaqur me vendimin e liderit. Po lideri është Nuk i del e ty e tyrja, zhgënjen Unë i kërkoj mësaj pse bëri. Unë jam shumë e zhgënjyme, më beso. Po. Halli im vetëm ishte që loja më bëj shumë e bukur, duke qenë se do kishim një komunikim midis.